Pa diskutim, e ka kërkuar Partia Demokratike, por unë nuk, ndryshe nga Zoti Krashi, nuk mendoj, edhe po të ishim në kushte normale të një jete parlamentare, Zoti Rama dhe më parë, parë se të njëse kjo aksioni revolucionar parlamentar, i është mangur interpelazëm, ndërkohë ka detyrim Jo, të sankcionuar dhe në kushtetut, madje, që çdo ministër dhe kryeministri... E ka me ligjë, pa, jo, jo, e ka të sankcionuar në kushtetut. Jo, delegimin e ka të detyrimin. Pa, e delegimin, tani kur të detyron në kushtetut... Delegimin e për seans, po, jo, nuk është të këtë gjithmonë. Por delegimi bëhet në momenti kur ti ke një agent e cilën ti nuk mund ta anashkalosh. Je në Amerikë, dhe ti nuk e delegon, po kur ti e, si ka di në shifrit, që zdo shkosht jo, po që shke historita? Dhe objekti interpelancës bëtë fjallë për deklaratat publike të zëvëndës kryeministrit, një ndër eksponim më të lartë partijak, po mirë, se, dhe një sekund, të qeverisë. Se tu do ndërhyj pak, se ky zëvëndës kryeministrit është dhe personi kërkuar nga drejtësia. Është personi kërkuar. Ani ai mund të thoshte po, çdo lloj budallëku në këtë botë, ani të kërkoni interpelancë për këtë. Ka gjetur një, është pak politik më shumë, ose sa edhe një argument banal. Flet për dardha kumla, ndërkohë ato janë lekë të shqiptarëve, ore. Dardha kumla, do më ka gjetë një epitet, një metaforë, e kalon me i batut, edhe gazetarët janë shumë mirë kuptus, çuditërisht me Ramën, dhe janë shumë zjarë me Lulzim Bashën, do më, kur shkojnë në konferencë të Selia PD-s, dhe indritin, fakt, me, jo, kur shkojnë në Selinë PD-s, i kujtojnë ato parimet e gazetarisë, ndërkohë para Ramës dhe Berishës, çullosen fare. Kjo është vërtetë se nuk është e vërtetë. Ato do t'i thonë që zoti kryeministër, kumllat dhe dardhat, masë i keni si kode mafioze ju mes njëri tjetrit, po ato janë lekë të shqiptarëve. Okay. Dhe ka detyrimin si kryeministër ti përgjigjet të interpelancës.